Po këtë doja të thoja, por pse doja të jepja një informacion që nga protestë nga grupi i aktivistëve për diasporën që kanë zhvilluar protesta në disa prej selive shqiptare në Europë, është njoftuar që do pritet me protesta Ramës apo zbresin Milano edhe tek salla ku do të mbahet ky aktivitet. Pra, është parashikuar një protestë edhe në Athinë, kishte një dy banderola, por që ishin më shumë pro Beleri sesa kundër Ramës. Po, jo, banderola që për cilën flasin tani në çast live me italiane është bërë një banderolë e madhe, pe lexoj, ëh. Me kurtin Shqipëria shpreson, me ty Shqipëria vdes. Okej. Dhe në shqip apo italisht? Në shqip. Në italisht. Okej. Në italisht dhe ose nga vetë italianët e kanë përsëritur shqiptarisht. Kanë përsëritur italisht, pari. Jo, okay. Pra po edhe aktivistët e diasporës kanë njoftuar që të presin Ramën në protesta, po. Dhe po nga që pikërisht dhe si thua, dhe kjo tregon edhe një herë që është miting partiak. Sepse Rama i zhduk këto gjëra, i zhduk këto simbole, i zhduk këto, një kohë s'ka drejt i zhduk, po japin shembull. Në një miting partiak të Le Penit të Francë, ajo s'le as gazetarin të hyjë. Po, se është po të dojë, është partia e saj, vendos vetë, po, nuk dua, thot. Në një miting shtetëror, Macroni ha dhe shpull. Po. Kjo është dalimi. Pra dhe Kerama është vërtet shumë haviqë dhe janë kurios nëse një gazetar t'i bë një pytje, kush ka financuar mitingun në Athinë, kush ka financuar mitingun në Romë? E ka financuar arka e PS-s, halal, apo ka financuar xhepi i shqiptarit? Në këtë rast është skandal, sepse një shqiptarët nuk duhet financojnë një miting ku ti flet kundra opozitës. Është e paimagjinueshme. Edhe një herë, për kulturën këtu, është e paimagjinueshme. Ska si fjalë më tepër. Në shkrimin tim them po ashtu që në Shqipëri janë bërë gjithë këto gjëra kaq të zakonshme, saqë edhe fakti që RTSH-ja sot, televizioni publik shqiptar, televizioni shqiptar, aty emërimet e çmërimet bëhen sipas qepit të qeverisë nëse personeli i bindet apo i partisë të pushtet, edhe kjo nuk është normale për Shqipërinë, duket normale. Sepse edhe televizion publik paguhet nga taksat e gjithëve dhe nuk i takon qeverisë sot që të bëj çdo doj me personelin sipas orekseve të partisë të pushtet. Pra dhe njëherë ka një oqean i madh që ndanë mendësi në Shqipëri nga i veprendim për të gjëra dhe kjo që bërë Rama në Milano apo në Athinë, edhe njëherë të regon të gjë që ti mund të afrohesh me Evropën fizikisht, mund të afrohesh me Evropën ekonomikisht, shërduash, por kulturarisht, ose politikisht, ka ende gjëra që nëndajnë. Burime, duke ndalur tek fjalimi, për dushim, marveshe emigrantëve besoj do zë një pjesë madhe fjales Ramës apo jo? Si e parashikon? Do zënjë, unë parashikon një fjalim kur Rama do bëj një tjetër gafë. Të tipit? Të tipit që do të pikërish për të sikuar beten nga sulmet që ka marë në Shqipërin italian këtë momente, pikërish për të që thaj, për në gandë, a ish do të regohet naiv, do bëj gafë, dhe do sulmoj ata që sulmoj Melonin. Pra dhe njëherë, a i do vjet në, do praqitet në fjalim si një aleat i Melonit, që nuk duhet të bëj sepse është një udhëheqës i huaj. Po hyret brenda, po hyret loj politike italiane. Po sulmoj Italinë italiane, është një gafë. Imagino të japin shumë, të kuptoni se në Shqipëri kjo është problemi, se nuk keni shumë shëmbuj dhe jeni në të bulzimin të huaj. Imagino që Meloni vjen në Shqipëri, ose i më vonë një kryeministre, ku ka sot ka Shqipëri ka 50.000, 60.000 italianë, sa ka sot? Po, aq, edhe 100 mund të ketë, nuk di edhe nuk ka Shqipëri, sepse ka... Edhe 100.000, që është një Shqipëri... Po, se ka shumë pensionisë që jetojnë, po. është një Shqipëri prakje lartë, për që mund të marrë është në proporcion me Shqiptarët në Itali, në proporcion me populladën. Okej, po. Po pjesto është 100.000 italianë me, sa ka sot Shqipëri, me përfaqës 2 milion Shqiptarë, me përsa ka 500.000 në Shqiptarë po të më thënë që nuk është komuniteti vogël. Po, po. Ma gjithon që Meloni, ose më vonë, vjen një Shqipëri, dhe në fjalimin e saj, Meloni Shqipëri, fillon të atakon ty. Me Euronewsin, me djatë, do të themi, po që punga jo? Këtë gjë mund të bëjë Rama sot në të një, në Milano. Dhe të në të një duket normale, pra e kose nuk e ndjem në kurën tonë. Janë gjëra që nuk ndodhin.
është e shqipahim, është, dhe një nuk sot, kërkova për ujë sot rast në Evropë të bëhet si që e bërë në Rama, përveç në rastet që ka bërë Erdogani, apo misë dhe ti, me diasporën turke në Gjermani dhe në Hollandë, ku dhe njerë i kanë përzënë dhe si kanë në dhëndë mundësit dhe të vinë. Nuk ka rast në Evropë. Nuk ka rast të tjilë. Rama Farmi më këqeftuar një delegacion të diasporës në Shqipëri, ose që bërë kongres diasporës, të japë mesazhe. Po çkoja atje dhe për më tepër ta përzier me mesazhe të vendit ku je, në Greqi duke i atakuar për racizëm. Po. Në Itali që mund të takoj si një shtyp majtist që merret me atë ose me Milonin, dhe një herë Rama kujton se është në Evropë, është pjesë e Evropë, nuk është në Evropë. Po qëse sepse po shikoja një shkrim të përditshmes gazetës që shënjtë La Croix, kruqi, dhe që komenton të këto mitingje të Ramës në diaspore, ishe një titull, një të të shqiptarve janë tashme në bëhe. Pra Ramë kërkon të fusë Shqipërinë në bëhe, po e tashme një tretë vëndit është në bëhe.